Tani taksidar nuk kanë vetëm tatimet e doganat. Qeveria ka zbuluar se më efektive në vjelin e qytetarve është policia shtetit. Gjë që neve parlemruam edhe vitin që shkoj, duke mos i dalë llogaria në fund vitit ai do detyrohet që të jetë dhe më represiv me gjoba, kjo është ajo që po ndodh sot. Duke kundërshtuar në këtë mënyrë shumë fishimin e gjobave në kodin rrugor, opozita akuzoi qeverinë se po ndërton shtet policor. Kjo qeveri në terren ka filluar kërkojnë edhe i lekët, si duket një kompani afër qeverisë ka bërë një blerje lekët dhe sigurisht që angazhohet gjithë Ministria e Brendshme, gjithë policia e shtetit, që me domos o ndëshkon qytetarët ose ata do të blejnë i lekët e kësaj kompanie afër qeverisë. Edhe përfikset e zjarrit po njëjta gjë. Unë e shikoj këtë edhe si filozofi qeverisëse, që përkthehet sa më e madhe që të jetë barra mbi qytetarët, aq më urtë rrinë qytetarët. Sipas anëtarëve demokratë të komisioneve parlamentare, rritja drastike e gjobave nuk shoqërohet me asnjë argument. Penalizimi shkon për qytetarët dhe kjo sipas tyre, sepse qeveria është e paaftë të mbledhë të ardhurë. Kjo është politike vazhdimësisë, por vazhdimësisë së dështimit, sepse në të vërtetë ne kemi parë politikë të rritjes së taksave, por në mënyrë të maskuar, sepse më shumë janë rritur taksat mbi konsumin. Mbasi po të shikosh blokun e të ardhur nga tatimet dhe taksa, 80% të tyre i përkasin taksave mbi konsumin, të cilat i paguin edhe të varfrit, pra kush konsumon paguan. Po kur këto të shterojnë dhjamin e fundit tyre, dhe buxheti mbushet kryesisht me anë të rritjes taksave dhe me anë të gjobave, kjo ekonomi që nuk gjeneron, ku do ata të çojë vendin në totalitet në ti, kjo është një pikë pyetje shumë e madhe që ngrihet në këtë moment. Ilustrimin e asaj që duhet paguajnë qytetarët e jep Florion Mima. Kudo në Evropë, për shkelje që ne diskutojmë sot, dominon një maksimumi 2 ditë pune, paga e 2 ditëve pune shkon për të kompensuar shkeljen që ke bërë në trafik. Me kufit e rinë që tenton të prezentoj ministri i brendshëm, masa e gjobës shkon deri në 1/3 e GDP-s vjetore për frym. Pra i bjen që një shqiptar që bën një shkelje, futet me të kuqe, shkel shpejtësinë, nuk vën rrypin e tjerë, duhet rri 100 ditë në vit pa hangër, dhe të hajë vetëm 260 ditë të tjera. Kjo është totalisht e papranueshme. Ajo që neve duhet të nënvizojmë me shqetësim është mundësia dhe hapësira që kjo lë për rritjen e abuzivizmit nga organet lizbatuese dhe mundësia për rritjet korrupsionit. Kur masat në kushtet e një paaftësie për të bërë, për të vënë në jetë ligjin, kanë tuar regullisht në vetëm në rritjet korrupsionit dhe asgjë më tepër. Dhe kjo sipas demokratëve nuk ka asnjë lidhje me praktikën evropiane apo me ligjet e standardeve ndërkombëtare.